Pensionistët e Pogradecit tashmë do të kenë një qendër ditore ku të kalojnë kohën e tyre. Bashkia Pogradec në bashkëpunim me UNDP në kuadër të programit Askush të mos mbetet pas bën të mundur hapjen e një ambienti të ri pranë Pallatit të Kulturës. Qendra ditore do të jap mundësinë pensionistëve gra dhe burra që të kalojnë aty orët e ditës të konsumojnë kafe ose çaj falas, si edhe të lexojnë gazetat. Qendra është e pajisur me ngroje si edhe televizor. Kryetari i bashkisë Ilir Xhakolli u shpreh entuziazëm për të zotim të mbajtur, ndërsa tha se shumë shpejt do të përfundojë edhe qendra që ndodhet në shtitoren e qytetit. Unë do jem prezent vazhdimisht bashkë me stafin, po edhe me forumin rinor. Në këto ambiente që të bashkë bisedojmë, të diskutojmë problemet që ju shqetësojnë. Në kjo kategori qytetarësh të vinë të pinë një kafe dhe të lexojnë gazeta për të marrë informacione të ndryshme, po edhe për të krijuar ekskursione të ndryshme. Edhe përfaqësuesja e UNDP u shpreh kënaqur me investimin dhe gatshme të mbështesë bashkinë edhe për projektet e tjera. Jemi për të disatën herë në Pogradec me ngritjen e shërbimeve dhe kjo fal për kushtimit të bashkisë për t'i shërbyer çdo grupi në nevojë. Dhe këtë herë kemi ardhur me këtë qendër, e kemi mbështetur bujarisht bashkë me bashkinë në investimet edhe në arritjen e ngritjes së shërbimit dhe sigurisht që do të kemi për kushtimin që gjatë kohës së programit të vijojmë të mbështesim bashkinë Pogradec në iniciativat e saj për t'i shkuar të rëndim kategorive në nevojë. Është zgjidhur ky ambient jo vetëm për shkak të pozicionit që ka, të pamjes që ofron, por edhe sepse këtu afër kemi zyrat e bashkisë, kemi bibliotekën, kemi kineman në qendrën shëndetësore. Dua të përshëndes si gjithmonë zotin Bajram Fezolari, që është gjithmonë prezent me dhurimet e tij. Pensionistët e pranishëm në këtë inaugurim gjithashtu shprehën falënderimet e tyre në lidhje me këtë investim që pritej prej kohësh prej tyre. Ju falenderoj shumë për ngritjen e këtij institucioni, i cili deri tani ka qenë i munguar e quajta institucion për arsye sepse në qytetin tonë ka mjaft pensionistë me një përvojë shumë të madhe të punës të tyre, që shumë mirë mund të japim edhe këtu. Ne do vim këtu të ndihmojmë, të kontribuojmë, të mbështesim njëri tjetrin, të ndihmojmë njëri tjetrin, si të vjetrit edhe të rinjtë. Ju faleminderit shumë për këtë qendër që ka qenë një endër e bashkisë të Pogradecit. Është një premtim që e kini dhënë, edhe po e mbani edhe ju lumtë për këtë premtim, edhe kështu të mbani edhe gjithë premtimet e tjera. Unë kam dëshirë si biznesmene që ka mundësi t'ju afroj moshave të vjetra t'u sjell për të pirë kafe, në çajin, çfarë ju duhet në një gjë, ai që ka mundësi. Do ta bëjmë me gjithë dëshirën. Qendra ditore krahas shërbimit do të mundësoj edhe aktivitete të ndryshme argëtimi për moshën e tretë.